Hajde ke xhaxhi. Hajde ke xhaxhi. Angelo, Angelo do me çu Brikenën finale, a s'i dëgjove dje? Dëgjo. Angelo tha du me çu, unë jam këtu për me çu Brikenën finale. Ata miqtë e di ti ku janë. Jam këtu për me çu fjalët e atij te arena. Jam këtu për me çu Brikenën finale. Janë aty afër. Edhe vjen me më fut mu ti zat me Brikenën. Si si qesh Mateo, të qesh dhe qesh. Ai është tu marr me një bishë. Mateo, mos qesh Mateo. Me bisha Kosovës, bisha. Mos qesh Mateo, mos qesh. Bisha e Laçit e Milanës. Mos qesh Mateo. E zemra ime, o Angelo. Jo, Joela, Joela, mbaj çik seriozitetin se jam unë këtu përballë. Për zotin jam shumë serioze. Ça thoni? Po ça të bëjmë ne? Unë jam rrit në Itali o zemër, unë e kam buzëqeshjen kështu çdo herë. Ça të bëj unë? Unë e kam natyrshme. Tani do më nalësh buzëqeshjen ti. Dhe nga Italia ku, jo, jo atje. Do më nalësh buzëqeshjen. Po nga Italia ku erdhe? Nga Italia ku erdhe? Ti të paktën nuk je qesharak. Kesi është faqja e zezë qesharak. Unë s'arrij dot të jem serioze me Kesin. Nuk arrij dot. Ndize mikrofonin, ndize mikrofonin. Nuk arrij dot, ore, nuk arrij dot të jem serioze me një fytyrë si Kesi. Si mund të jem unë serioze? Ke dash me dash, po s'e do dot. Unë do t'ia vlerat shumë Kesit me qenë serioze me Kesin. Unë do t'ia Juela! Kujdes gjykatën. Si kapur për dore akoma. E ku çikra në show. Je kemi lënë të dyve një herë. Po normal Ke dash me dash, po s'e do dot. Jo, komplet ju. Juela kape për dore Stenaldon. Edhe i di dorën në qafë, se shumë e bukur, e di sa bukur del në kamerë. Mirë, tani vazhdo puthjet, vazhdo puthjet. Vetëm kujdes se është i rrezikshëm ai. Është i rrezikshëm ai, kujdes me atë kur e prek atë. Ik se ta morën. Shife. Ik se ta morën. Rrezikshëm ai. Ik se ta morën. Një veprim të Ik se ta morën. Po si ka mundësi? Po po si ka mundësi si për ju femra është objekt. Për ju femra, për ju, për tipat si ti, okay, si femra është objekt. Shpejt se ik ajo, djalosh, o burra. Nuk ekziston. I përshëndet ato që duhen me përshëndet. Ça do bëjmë ne? Ça do bëjmë ne tani që ju nuk besoni, nuk besoni, nuk besoni. Ça do bëjmë ne tani? Si thotë kënga ça do bësh pa mu? Ça do bësh pa mu? Ça do bësh pa mu? Ça do bëjmë ne pa ta? Ça do bëjmë ne? Asgjë. Pa ta. E kemi mbështetje të fortë nga ata. O Miri. Nga ata kemi mbështetje shumë të fortë.